Shikues të Sos Sa Tokja ku takojmë sërish në emisionin e vorë për të folur për aktualitet politik, por edhe për Pogajdecin në përgjithësi. Kam të ftuar një bisedë dhe këtë herë deputetin e Pogajdecit, zotin Eduard Shajsi, për të bërë një bilans një vjeçar të asaj se çfarë ka ndodhur me Pogajdecin në këtë një vit që zoti Shajsi është deputet në këtë qytet. Në fakt ne jemi zhvendosur nga studio për tek zyra e zotit Shajsi ku në fakt nuk do ta falenderoj mjaft që na mirëpriti. Faleminderit për ndërtesën. Faleminderit edhe ju për mundësinë që po më jepni. Është interesante dhe mund është hera e parë në fakt që vini këtë zyrë dhe konstatova që ka dhe shumë emra të njohur që të janë vendosur edhe për muret e zyrës. Çfarë keni dashur të shprehni në këtë? Po, ku erdha fillimisht në Pogajdec, e doja këtë qytet për peisazhin, e doja për klimën. Shumë vite më parë, ju e dini edhe një intervistë time të mëparshme, ju kam thënë që vini me pushime në familjen, por nuk e njihni më sa duhet. Dhe sigurisht që të ndryshosh një qytet është e domosdoshme ta duash, po që ta duash, duhet ta njohësh. Dhe sa më shumë e njeh, aq më shumë e do dhe aq më shumë të shtohet pasioni për ta ndryshuar. E pra, unë hasa në një befasi të këndshme, sepse për herë të parë mësova për disa personazhe për cilat nuk është se dija, dhe madje për disa nuk dije fare. Sigurisht, Lazgush Paradeci dhe Mitur Shkoteli ka qënë dy nga figurat kërësore të cilat i vinë ndërmënd gjdo njëri u që shkel në Pogajdec, dy kolos, dhe thoja të letrave Shqipe. Po ka qenë një befasi e këndshme zbulimi një figure si Gjergj Pekmezi. Dhe madje e mbaj mend si sot ditën e parë kur pyeta gjimnazistët e gjimnazit dhe fare pak për tyre dinin në lidhje me aktivitetin. E pra duke diskutuar me të rinj, duke diskutuar me burrat vjetër, ka qenë pjesë e agjendës time që gjatë darkave të vonshme ky qytet të jep mundësinë që të çohesh i shplodhur me pak kohë gjumë, gjë që nuk ta japin gjitha qytetet e Shqipërisë, aq më pak Tirana, dhe unë këtë kam shfrytzuar shumë për të zgjeruar njohuritë e mia në lidhje me historinë e këtij qyteti, në lidhje me personazhet e shkurtër të këtij qyteti. Dhe nuk më vinte mirë që hasja pogatecar, të cilët nuk dinin për Gjergj Pekmezin, apo nuk dinin edhe për shumë figura të shkurtër. Ndërkohë që jo radhë herë që lënë që me brezin e ri, ata të kenë një lokal të preferuar, për mos kenë një autor të preferuar, të kenë një këngë të preferuar, për mos kenë një libër të preferuar, apo mos njohja sa duhet e disa figurave që i bëjnë nder jo Pogajdecit, por gjithë Shqipërisë. E pra, vendosja e këtyre emrave të ndritur në historinë e Pogajdecit, ku secili ka luajtur rolin në fusha të ndryshme, synonte pikërisht për cilëtë një mesazh. Ne kemi nevojë për modele, ne kemi nevojë për heronj. E pra, sa më mirë t'i njohim ata, aq më të mirë do t'jemi. Dhe është një respekt për veprën e tyre, por është edhe një ndriçim për brezin e ri, për të synuar drejt modeleve, jo tallava, por modeleve dhe heronjve të vërtet. E pra, zyra që kur... që konferencave që janë zhvilluar qoftë për Gjergj Pekmezin apo dhe të tjera, ku ju keni qenë pranishëm dhe besoj edhe ndër iniciatorët apo huar, fakt. Një nga falenderoj për konstatimin, sepse një nga shqetësimet e mia ka qenë si ndërrohen këto figura. Flasim për Lazgush Paradecin. Ndërkohë që në përvjetorin e tij patëm të ftuar disa profesor, historian, gjuhtar, të cilët në ndryquan me aspekte që ne mendojmë që i dinim, apo mendonim që të tjerët i dinim, në fakt nuk i dinim. E pra, sjellja vëmendje her pas here dhe jo vetëm në raste përvjetorësh, nuk bën gjë tjetër vetëm se instalon disa vlera tek brezi i ri. Dhe një nga, besoj unë, në rolet e deputetit, dhe jo vetëm, është pikërisht sjellja në vëmendje dhe kujtimi her pas here i veprës këtyre figurave të ndritura përballë
së cilës duhet për ulemi me respekt, kemi që të mësojmë, vazhdimisht, nuk mund të bëjmë punë të mira në rrasë nuk bëjmë më të mira, por nuk mund të bëjmë më të mira në rrasë nuk reflektojmë historinë dhe vendosim në vëndin e durë të gjithë të figura që një mënyrë se tjetër kanë dhe jo vetëm me personat që nuk jetojnë, por është rëndësishme që pjesë e agendës time ka qënë edhe takimi me profesorë nderuar që janë gjallë dhe janë pension, apo me artistë të shquar, ka pitorë shquar të rangut kombëtar, po gradeci. Pra e kam parë dhe vazhdoj të shoh si një pjesë shumë të rëndësishme të aktivitetit tim, edhe konsultën takimin me njerës që pavarësisht madhësisë rolit, kanë luajtur një rol në historinë e këtij qyteti. Ndaj, do të vijoj ta bëj me shumë kënaqësi dhe jam shumë i gëzuar që është një pjesë e brezit të ri tashmë që po tregon dhe akoma më shumë interes. Mirë, për të zbritur tek ajo se çfarë më thash edhe në fillim, llogaridhënia e vjeçare, themi, tashmë qeveria ju e ka nisur një llogaridhënie ose një tur llogaridhënie në gjithë Shqipërinë, por besoj që edhe ju keni disa llogari për të dhënë tek qytetarët e Pogradecit. Kemi bërë një bilanc të paktën i cili është për të vlerësuar nga ana juaj dhe pas edhe nga qytetarët se jo. Unë do them atë që unë mendoj, po në fakt janë qytetarët e Pogradecit ato që do të gjykojnë me realizëm besoj unë sa përputhen ato që kam thënë gjatë fushatës me ato që përbënë e realitet. Bilanci do thoi është i knajshëm. Sigurisht që në punën tonë kërkesat janë të shumë lojta, janë të ndryshme, janë të sferëve të ndryshme, por bilanci i këti viti më dha kënaqësinë e të kuptuarit se shpeshherë harrojmë ku ishim dhe ku jemi. Asnjëherë sa do shumë të kesh bërë, asnjëherë nuk është e mjaftueshme ai sa duhet. Por do më lejoni që shkurtimisht përmend disa nga projektet ke cilat ne jemi investuar fort. Dhe do ta filloj me një projekt siç është ai i UNAZ-s qytetit, që të them të drejtën nga javët e para të gjatë fushatës, kuptova që pavarësisht se ku shkoja në Pogradec, UNAZ-a ishte një prioritet për qytetarët. Dhe them drejtën hasa dhe zhgënjimin e vazhdueshëm të qytetarëve që thonin nuk është hera e parë që po premtoni UNAZ-ën, sepse janë bërë disa ndërhyrje, janë bërë disa arnime kryesisht elektorale, kështu që gjasat që të vijoj e njëta gjë përsëri janë shumë të mëdha. Dhe them drejtën, ne kishim bërë kalkulimet, projekti kishte përfunduar, ishim në fazën e nënshkrimit të kontratës dhe unë isha jo i bindur, po isha shumë besimplot që pogradecarët edhe më dyshuesi do t'i davariteshin shumë shpejt ato themi skepticizmat në lidhje me projektin. Dhe mbaj mend që ato UNAZ-e kanë bërë në këmbë jo një herë, po disa herë si para se të fillonte, edhe tani që ka përfunduar në pjesën më të madhe të konsiderueshme, kanë ngjel gjëra të vogla. Dhe mbaj mend se si njerëzit thonin erdhi dhe një deputet tani që do të na premtoj diçka që do ta bëj këmbim të votave. Dhe i kanë fiksuara, jo thjesht vizualisht, po edhe të regjistruara të gjitha debatet që bënin me banorët e zonës, të cilët nuk e besonin që brenda një periudhë shumë të shkurtër kohore. Një sfidë për ju kam. Sigurisht, dhe madje ka edhe një konstatuar, ka edhe një batutë me kryeministrin gjatë inaugurimit të fillimit të punimeve. Dhe historia ishte e tillë që afati ishte një periudhë prej 18 muajsh, ishte mbi 18 muaj fillimisht, ndërkohë që u arrit brenda 12 muajve
që UNAZA të dorëzoi. Gjë që do të them është që jam shumë i kënaqur që Pogradeci ka një UNAZ tashmë, të shumë pritur prej shumë vitesh. Ka një problem, ne duhet të pranojmë, nuk është lidhur ende ndriçimi për shkak të një problematike të një borxhi të bashkisë. Shpresoj që bashkia të bëjë detyrën e vet. Unë do ndikoj ç'është mundur që edhe ky problem të zgjidhet. Në pjesën më të madhe të zgjidhet, ka një detyrim të parambetur të bashkisë dhe ka një konflikt që ende nuk po merr rrugë, por unë do bëj çmos që të ulë aktorët në tavolinë për të dhënë një zgjidhje. Për të dhënë një zgjidhje, po, OSHE-ja pretendon detyrimet, ndërkohë bashkia thotë që nuk kam ku të vij, por gjithsesi ajo që duan qytetarët e Pogradecit është që të shohin një ndryshim sa më të parë. Pjesa tjetër shumë e rëndësishme që duhet theksuar është që një zhgënjim i madh për pogradecat ka qenë rruga Lind Pogradec. Pa ikur tek ajo. Mbaj mend që fushat ju kanë vërtetuar banorëve që jetojnë përgjatë segmentit UNAZ-s, por nga karburanti i shtetit deri në Zërvask, kursi biçikletash dhe trotuare, ndryshim. Sot nuk janë. Atëherë, jo do të bëj një korrigjim. Unë nuk i kam premtuar banorëve. Kam thirrur ata i. Atëherë, unë i kam takuar dhe kam qenë njerëz zakonisht i mërzitur dhe i shqetësuar që projekti nuk parashikonte korrsi biçikletash, ndriçim dhe trotuar. Unë mendoj se ai është një projekt jo i plot dhe ajo që unë kam premtuar është që do luftoj të bëjë realitet një tjetër projekt që do të mundësoj ndërtimin e një shtegu për bicikletat, trotuarit edhe ndërqimit. Dhe jemi duke negociuar fort me financusin, por nuk mund të bëjmë si shtes projekti, do të në duhet të bëjmë një projekt të ri dhe është një konstatim shumë i drejtë fakti i mungesës një investimit të tjilë, është një rrugë që frekuentohet jashtëzakonisht shumë nga bicikletat dhe është një rrugë burim aksidentesh në fakt për cilët jemi shumë qetësuar, por thash do luftojmë fort që të bëjmë të mundur një projekt për bicikletat, trotuarët dhe për ndriçimin. Ende nuk kam një përgjigje për kur, por është e domosdoshme që ajo rrugë të tiket elemente të tjera. Së në të totalisht përfunduar, sepse ajo se qëfar konstatuam të servis në UNAZ-s që vënde do të kishtë pas prishje, trotuarit e më të ngusht, rruga të devion të ku tjeder, përshumë është një vënd ku rruga është kërë që ka gjatë devion. Janë dy tre pika të cilat të... Punë e sipër për nëzirë parat e shpronësive? Qështja ka qenë e tjilë që materialet e depozituar nga pushtetit vendor në pushtetit qëndror nuk kanë qenë plota dhe nuk kanë qenë si që duhet. Ajo që përbëjmë tani është që po i ajustojmë të themi problematikat në mënyrë që edhe ato 2-3 pika që kanë gjelur të marrin drejtim. Duhet pa tjetër që të ndërhyet, por themi edhe njëherë që jam shumë i kënaqur, pse jo dhe krenar, që mbas 25 apo nuk e di sa vitesh pritshmërie, pogradecarët kanë UNAZ-ën e tyre, gjë që e kam ndier, duke krahasuar rrugëtimin tim të parë në këmb për gjatë UNAZ-ës, fytyrat ndyshuese, pse jo edhe herës shikime shpëtitse, dhe falënderimet që kemi marrë. Ju nuk jeni në patë të ekspert, por është cilësore dhe ju ka ndonë garancinë që të tjetë rezidenta e UNAZ? Unë mund të them që sezonin e parë të shqirave ka kaluar me sukses, këtë mund të them. Dhe mund të them sezonin dimrit nuk ishte i letë, në banimë në disa jave ka qenë shumë problematike, që u ka pipamja e reshive, që u ka pipamja e të ftohtit. Ajo që mund të them është që shumë shpejt këto ditë është dhe pjesë proceduriale, bëhen dhe analizat profesionale të cilësisë së punimeve të UNAZ-s. Por, Pogradeci ka një UNAZ dinjitoze, shumë të pritur nga banorët më në fund.
Në fakt, shumë pritur ishte edhe aksidi që përmendëm pak më herët që unë në breva, linë Pogradec, por ende nuk ardhëm Pogradec, po themi linë deri tek lumi i Tiranës. Okej. Është plotësisht justifikuar edhe zgjidhimi i gjatë i pogradecarëve për rrugën, e cila si kundër shumë rrugë në Shqipëri tenderoi dhe alokoheshin apo jepeshin 100-150 mijë dollar në vit. Imagjinoni se ç'mund të bëje me një diçka të tillë. Pasi kaluam atë situatën e sikletshme të borxheve që ju e dini fare mirë, qeveria i kishte biznesmenëve të ndryshëm në fushën e infrastrukturës, sot ne kemi një rrugë ku shtresa e tapetit është hedhur para disa javësh. Pra linë Pogradec sot është një rrugë e përfunduar. Ka filluar këto ditë, nëse keni vënë re, edhe vizimi i rrugës, po punohet për riabilitimin anësor. Kemi një korsi bicikletash me një asfalt kuq që është hedhur dhe po vijon të hidhet. Kemi një pjesë të pemve të mbjella, ka dhe disa elementet projektit të cilat po shikohen me kujdes. Fatkesisht kemi trashëguar nga e kaluar projekte jo të plota, dhe me qënë se përmëndë munazën, në duhet themi që ka një problem me munazën dhe një, se vërtet. Në hyrje, ka dhe disa rëshkitje dheu, që dhe bashkë i kemi diskutuar, dhe sot ka filluar, të themi, disa sondime, për shkak të rrezikshmërisë që paraqisin në rëshkitjet e dherave, për të bërë të mundur një pilotim që të japë një zgjidhje përfundimtare. Pra bëhet fjala për fillimin e unazës, jo për hyrjen në Pogradec, për cilën do të dohet të shpjegoj disa gjëra. Pra linë Pogradec ka marrë një financim të plotë, dhe mbetet thjesht çështje kohësh për dorëzimin përfundimtar. Ka dhënë shumë para. Problematika që ishte deri para pak ditësh dhe mund të them përpap me kënaqësi, pavarësisht të kozgjatjes, që përmerë zgjidhje, apo ka marrë zgjidhje. Kemi pas një rëshkitje të dheut në projektin e hyrjes Pogradecit. Projektin tjetër që është në vetja. Qka e bën hyrjen qytetin e Pogradecit shumë dinjitose. Nuk më përndëm dhe është një qytet, dhe rruga që më kujton të nëse e mbani mëndë, me qënë se kam qënë dhe deputet i Beratit, hera herës e rrugën në Lushnjë e Berat. Pra nuk mund të kesh turizëm në një qytet me një cilësi të tjilë si ajo më pashme e rrugëve. Sot që flasim, i kemi dhënë zgjidhje teknike ndër hyrjes që do të sistemoj rëshkitjet e dherave. Dhe madje, po bëjmë edhe themi alokimin e fondeve, dhe brënda pak ditësh kemi aspektin ligjor, aspektin teknik dhe aspektin financiar të zgjidhur, qka edhe hyrjen e Pogradecit do të sistemojmë brënda një periude kohore të shkurtër. Kërës është kërës që projekte nuk marrë në kohë, se do të që përfunduar në shkurtër të vitit? Pa tjetër, rëshkitjet masive të dheut dhe vlen të teksohet një fakt që fatkesisht projektet në Shqipëri kanë çaluar vazhdimisht dhe një nga detyrat tona del këshyrja e mirë e projekteve, oponenca e mirë e tyre, skrutinimi i kujdesshëm i tyre për parë se filloj puna. Bujtohet që, ve dini fare mirë, rruga Qukës Qaf Ploç kishte një projekt, ndërko që realiteti ishte që projekti që i pasbatushëm. Por i pasbatushëm me mos përputhje dhe me diferenca, ju dini që e ishte ndarë në disa segmente dhe me disa paradokse të pa imaginushme, do thoja. Dhe u desh një kohë e konsiderushme që projekti të
ribëhej nga e para dhe të rizbatohej. Në gjithë se jemi ke qukës që ploq, besoj që vera e arshme, do të gjej segmentin e përfunduar, masën 90-95%, do të jetë i kalueshëm. Unë vetë kam inspektuar të tre segmentet, punimet pavarësisht motit vështirë, kanë hecu me intensitet, vepet e artit, disa viadukte apo disa tunele, kanë përfunduar, dhe unë jam besimplot që vera arshme do t'i gjej një pjesë të shqiptarëve që do t'a frekuentojnë, që kanë si opcion për të shkuar në Korçë apo në Kapshticë, edhe nga qyteti i Pogalecit, edhe nga rruga Qukës qaf Loç. Pra, ka përfunduar projekti dhe është në fazën e zbatimit, pra nuk kemi më problematikat e më pashme. Pastaj më kujtohet që një nga problemet e mëdha që kam hasur kur kam ardhur në vjet, ka qenë shkolla profesionale e qytetit, ishte lënë e braktisur në mes katër rrugëve. Në dhe është një ndërhyrje e cila mund të them që pavarësisht se ka sistemuar... Një ku që mbasë e ishën pavarështash me ambjendet? Po, por mënyra e të themi, mënyra e nxjerrjes ishte shumë brutale dhe pa i dhënë mundësin se ku të sistemoheshe. Shumë më desh që të ndërhyrë urgjentisht me një zgjidhje po themi provizore që shpresojmë të bëjmë të përhershme, duke i sistemuar në një shkollë private, po të pa sistemuar. Po sot kemi numër të konsiderueshëm dhe po zhvillojmë aktivitete duke besuar fort tek edukimi profesional. Përfundimisht në shkollë tjetër tjera, po është jemi në negociata të vlerësimit nëse është e mirë të ndërtohet një shkollë nga fillimi apo nëse mund të mblihen mjediset aty në asaj shkollet të cilat janë destinuar që në fillim për shkollë profesionale. Por sot kemi një numër të konsiderueshëm të rritur nxënësish që ndjekin shkollën profesionale, kemi shkollë profesionale dinitoze, ajo që na duhet është që ta bëjmë të përhershme, pa ta bëjmë definitive. Si nga në tjetër, duhet pak më shumë promovim në mënyrë që përgjithësi të rinjë, të cilë nuk janë shumë të mirë në mësimet, të ndjekin në mësimin profesional. Është domosdoshme, sepse në kohë dhe sotme, gjdo kush duhet gjej pasionin e vetë. Mund tjetë shkolle lartë, mund tjetë dhe një zanatë. Është evidente dhe unë madje erës kam qenë i acaruar kur kam parë ekspert apo specialist që flasin gjuhë tjetër përveç Shqipës duke regulluar kondicionerët, frigoriferët apo lavatriçet e hoteleve apo restoranteve ndryshme për qytet. Më thoja si është mundur që ne të kemi nevojë të sjellim nga vendet fqinje si që më ndodhi gjatë një hoteli, gjatë qëndrimit në një hotel, dhe më tha që nuk kam. Apo, si që ishe një rast tjetër, për një tjetër përënare hoteli, që merte specialistët nga Tirana për të sistemuar dhe për të reguluar sistemin e kondicionimit në qytet. Pra ne besojmë që edukimi profesional, është një theksi që kemi vënë prej shumë kosh, i kemi dhënë shumë rëndësi, e pra duhet të materializojmë me mjedise fizike, por edhe me praktikat, me librat, me një sistem të shëndetshëm edukimi. E përmënda, sepse e konsideroj shumë të rëndësishme që qytetës i Pogradeci, me një potencial të madhë turizmi, duhet që të shoqërohen me një bashkëpunim të ngushtë midis nevojave që ka biznesi dhe shkollave profesionale duke përfshirë, pra për të përputhur nevojat që ka biznesi me diplomat, po themi, qofshin profesionale, qofshin të larta. Ajo që kemi parë shpesherë, ka qënë fakti që kemi pas 50 veta, 60 veta
me një profesion, mësusi, me një caktuar, ndërkohë që kanë qenë dy vende pune. Ndërkohë që kemi pas nevojë për një profesion apo për një lëndë mësimore, ndërkohë që nuk gjeni mësues. E pra, detyrë mbetet për gjithë ne që të ngrem nivelin e sensibilizimit dhe të edukimit për nga nevojat që ne kemi. Që mos ketë me tepritës për një diçka që nuk ka kërkesë, si që ka ndodhur rëndom, ndaj e theksova fort të pjesën e aspektit të shkollës profesionale. Ka disa investime në qytet, që atë herë pas here krijojnë edhe konfuzion të qytetarët, por edhe përplasje ndonjëherë mes bashkisë dhe qeverisë. Janë disa investime, siç është stadiumi i Proi Çaprazit, apo ndonjë disa investime të tjera, që realisht ndonjëherë del bashkia do të kemi ne, diku instruktoni ju, thoni qeveria shqiptare, realisht funde këto shkojnë gjithë për Pogradecin, por si shëndron këtë pak në për ta sqaruar këtës? Interesante është, sepse do thoja që unë, ju di fare mi, kam qenë në kryetar bashkijet gjatë për plasjeve titanike në pushtet qëndror në bashkijet Tiranës. Që i mbani mëndë që do të 2005-2006, se si projektet bashkijës Tiranës blokoheshin në rastin më të mirë, apo shkataroheshin në rastin më të keqë. Ne nuk jemi një model. Unë besoj se pogradecarët janë mjaftueshmërisht të mençur për të kuptuar se ç'është duke bërë pushteti vendor aktualisht dhe ç'po bën pushteti qendror. E vërteta është që unë nuk dua të hyj në polemika me fare me bashkinë. As konflikte janë reminiscencat e një kohe që unë dua ta harroj dhe po të them që si pjesë e një majorance nuk kemi parë asnjëherë se e kujtë është bashkia, kemi parë sa cilësor janë projektet që ato paraqesin. Dhe më duhet të them që projekti i stadiumit është një ndërhyrje tipike nga ato që ne kemi pas bërë shpesh në Tiranë, ndërhyrje në një blok, duke sistemuar rrugët, kanalizimet, trotuaret, ndryqimin dhe gjelbrimin për të dhe një model zhvillimi Pogradecit dhe për të treguar pogradecarëve se si e shofim ne këtu qytet, cili është vizioni ynë. Dhe sigurisht që ata di fare mirë që kjo është pjesë e fondeve dhe të një grantit dhe nga qeveria qendrore, nëse bashkia të shpërimisht do të marri meritat, është e tyre, por nga ana jo nuk ka asnjë konflikt, nuk besoj se më keni vënë në re të flasë. Gjëja që them është që ky qytet ka nevojë për të menaxhuar shumë mirë nga që menaxhohet aktualisht. Potencialet e qytetit janë shumë të mëdha dhe ajo që pogradecarët kanë kërkuar tek sa erdha ka qenë vetëm kaq. Bëni gjysmën çarekun në asaj që keni bërë për Tiranën. Këto kanë qenë llafet e para dhe fjalët e para me të cilat kanë pritur, ndërkohë që kemi mjaftueshmërisht tash eksperiencë, ekspertizë dhe madje një nga projektet e suksesshme të rilindjes së urbanit. Kjo është juaj, megjithatë, kjo nuk na ka penguar, që të japim fonde bashkisë për ato projekte që ne kemi qenë të shmërisht fonde. Ne kemi dhënë mjaftueshmërisht fonde për projektet që ne kemi gjykuar që kanë qenë cilësore. Ndërkohë që më duhet të citoj që ka filluar një projekt e cila është ende projekt ide, presim të ta hartojmë si plan, duke besuar që nga fillimi vitit tjetër edhe mund ta implementojmë. Jo mund ta, po duhet të fillojmë implementimin dhe do punojmë fort për ta implementuar. Është projekti që ju keni dëgjuar i rrugës së Drilon Tushemisht. Në fakt jo i rrugës, po i zonës Drilon Tushemisht. Shumë shpejt, besoj duhet të jetë në proces tenderimi, rrugat që të qonë për në Tushemisht, jo nga bregu i Liçenit, por nga
pjesa e sipërme, ka mbaruar projekti, është shpallur tenderi, kam përshtypjen duhet të jetë në procesin e seleksionimit të fituesit që do të marrë përsipër. E bëm deri te kthesa, sepse duam që kësaj here të dim fare mirë, do ta kalojmë rrugën nga bregu i liçenit, çka nuk është preferencë e imja, dhe nuk është preferencë e jota, apo do ta kalojmë rrugën nga mbrapa drilon të shemishtit për ta lidhur me pikën kufitare. Ajo që mund të them është që do të jetë një projekt fantastik, dhe një projekt që mezi po e presim ta shohim si ide, e jo më si të materializuar në praktik, do kemë ndërhyrje të forta, fondet janë gati, sepse për hir të vërtetës është një projekt të cilin e kemi diskutuar me Fondin Amerikan të Zhvillimit. Dhe ju e dini që Fondi Amerikan të Zhvillimit ka disa projekte të suksesshme në Shqipëri, ka akumuluar tashmë një eksperiencë të lavdërueshme dhe besoj se do të jetë një projekt shumë dinjitos dhe shumë i veçantë, por i cili nuk mund të jetë i plotë në rast se nuk do ta shoqërojmë edhe me atë që ju e dini, unë e kam ëndër, ne kemi ëndër emrin se si do ta quajmë, do ta vendosim bashkërisht, Lungo Gjoll apo Lungo Liçen, për shënditoria e madhe e Pogradecit. Dhe besojm se do të themi martojmë në një mënyrë idenë e drilon të shemishtit me pjesën e shënditores Pogradecit nga hyrja dhe në drilon, për që t'jen në harmoni projektet me njëri tjetër. Një premtim që ju e keni për në harkën kohë 4 vjeçare, nuk është se pa. Tentoni të fillon i qëtani. Ajo se qëfar mbajnë mundu nga fushata juaj, ka ishën edhe hapja e vilave, ato të rrethuara që janë aty dhe që njerëzit sot ende nuk mund të kalojnë. Qëfar më bëhu harrua në proces? Tani, unë e kuptoj padurimin tuaj dhe të njerëzve për t'i parë që gjërat bëhen shpejt, por janë disa gjëra që mund bëhen shpejt, janë disa gjëra që duan dhe kohën e tyre. Ajo që ne po diskutojmë tani është destinacioni i vilave. Dhe po i them vetëm para një muaji, nga disa ekspertë fushës që po shqyrtojnë qenjen e Pogradecit në UNESCO, ju e dini që në shkurt të këtij viti është depozituar një kërkesë zyrtare për pranimin e Pogradecit në UNESCO. Kërkesa apo dosje? Është depozituar kërkesa bashkë me dosjen. Por nuk mund të depozitosh kërkesën pa pasur në dosje gati, kështu që kemi po depozituar, është në fazën e shqyrtimit dhe gjatë diskutimit me ekspertët që kanë ardhur, ka lindur ideja për shembull edhe një muzeumi të themi biodiversitetit. Pra me këtë histori të pasur, me këtë liqen, me këtë botë interesante, ujore, mundet që Pogradeci të ketë nevoj për një muzeum biodiversiteti, çka nuk ka qenë tek planet tona fillestare, ka arsi një ide më vonshme e partnerve tanë të huaj, përshoj mundësin e ju dini fare mirë një muzeumi, ndërkohë që një pik tjetër e diskutushme këto kohë, ka qenë debati për të pas një qëndër rinore dhe inkubator biznesi. Pra të shërbej edhe për rinin, për të shërbej edhe si gjeneruse, start-upeve, apo një bizneseve të reja, apo inkubator biznesi. Por, unë thashë, nuk duhet besoj që dhe jetë larkë e dita që jo thjesht Bregdeti të shfrytëzohet dhe shënditoria të kaloj dhe në përmjet vilave, por dhe vilat ke një funksion i cili të jetë publik dhe mos jenë, si që janë dhe tani, shumë pak të shfrytëzueshme, për çfarë, për një pjesë të politikanëve apo të... Po thashë që teksa kujtoja dhe reflektoja mbi çfarë kishim thënë gjatë fushatës, çfarë na kërkonin njerëzit. Ne nuk mund të them që unë personalisht gjatë kësaj kohe kam mësuar shumë tepër për Pogradecin,
e konsideroj vetëm me fat që përfaqësoj Pogradecin parlamentit shqiptar, por e konsideroj vetëm me fat sepse kam njohur disa njerëz me shumë njohuri, me shumë vlera, me shumë ide për Pogradecin dhe do thoja që kontakti i vazhdueshëm me ta më ka bërë që të kuptoj një pjesë të gjërave akoma dhe më mirë, të reflektoj dhe të shohim se çfarë është më e mirë për Pogradecin dhe çfarë duhet bërë. Disa kohë më parë pati një lançim nga Ministria e Bujqësisë, Zhvillimit Rural apo të Qeveria Shqiptare për ndihmë fshatë turistik në gjithë Shqipërinë, përfshin tren Pogradec, Shlini, Tushemishti dhe Gurasi, ose Zagorçani si njëjë ndryshe. Një harë borë 2018-2020 do të bëshë investime për zhvillimin e mëtejshëm të tyre. Fakt, 2018 ka shkuar gati një gjysëm, nuk është të kemi për të parë dhe qka. Kur do të bëhe një investime? Qka e investime që parë që parë në zonë? Nga lindja ides, dhe i tek hartimi apo dizenjimi i projektit, duhet pa ko, apo ja. Dhe pastaj, nga dizenjimi i projektit, dhe e ke aplikimi ti duhet dhe një ko vete. Por mos prisni që një ide të bëhet realitet për një periudhë shumë shkurtër kohore. Nuk kemi bërë investime deri tani, por besoj që në fushat njerëzit do kanë kërkuar edhe punë, apo jo. Do kanë folur edhe për kushtet e tyre vështira ekonomike apo financiare dhe faktin që kanë sot shumë të rinj apo fëmijë të diplomuar dhe që kanë pa punë. Ju besoj një qartë që Pogradeci të paktën si qytet apo dhe si rreth ka mbi 4.000 gati 5.000 familje me ndihmë ekonomike që nuk kanë një punë, apo jo. A ju keni dhënë paktën shpresë në këtë një vit që jeni këtu se diçka mund të ndodhet ose të hapni vende të reja puna, nuk e di. Më mirë po vetë sa sot? Un besoj që ne kemi hapur një kapitull të ri për Pogradecin. Unë kam thënë që në fushatën e vitit 2017 i kam thënë që do ta mbani mend mirë këtë katërvjeçar për Pogradecin. Dhe sigurisht që fatkesisht një nga problemet e mëdha në Shqipëri gjatë gjithë këtyre viteve, por asnjëherë i debatuar me profesionalizëm, por i debatuar gjithmonë politikisht, ka qenë çështja e punësive. Unë nuk besoj që një deputet ka aftësinë dhe ka mundësinë më të mirë të mundshme të seleksionoj njerëz për të punësuar. Unë mendoj që ajo duhet jetë është një traditë në Shqipëri për lirë vërtetës, por unë mendoj që është organi i posaçëm i cili duhet të filtrojë njerëzit sipas profesionalizmit, sipas integritetit, sipas kritereve të pastra profesionale. Dhe ne kemi jetuar në Shqipëri, nuk mund të them që është zhdukur, madje jemi shumë larg, ku kriteret politike kanë dominuar përpara gjithë kriteret e tjera. Kemi hapur një kapitull të ri. Jam shumë i lumtur që në sistemin arsimor ju besoj keni qenë në një dëgjes të madhe që ne kemi bërë muaj më parë, një ballafaqim midis titullarëve të arsimit dhe të gjithë atyre që pretendonin që ishin shkelur të drejtat. Portali, pavarësisht në një defekti, ishte gjëja e dur, ku kuptoi fare mirë që ai që kishte dalë i pari do fillonte i pari, ai që kishte dalë i dyti do fillonte i dyti, ai që kishte dalë i tretë do fillonte i treti, pavarësisht bindjeve, po themi partiake, që mund të mbarte secili prej tyre. Nuk duhet më Shqipëria dhe nuk e ka luksin të mbasi kohë duke bërë zgjedhje politike. Kemi nevojë për profesionista dhe po luftojmë fort që t'i japim mundësinë më të zotëve, më të aftëve, më profesionistëve që t'i jenë. Duke gjetur një profesionist të zotin, atëherë shërbimet mund të jenë më të mirë institucionale. Pra, nuk mund të jo, unë nuk mund të them, unë nuk mund të them, unë nuk mund të them, unë nuk mund të them që kemi një administrat jo politike. Ne po bëjmë përpjekje serioze si asnjëherë më parë që të
për zgjedhim më të mirët. A kemi arritur të bëjmë? Ja. Jemi lajkë shumë asaj që duham. Por kemi hapur një rrug të re. Edhe socialistët, edhe socialistët, edhe me socialistët e Pogradecit, unë të pak të një e dinë shumë mirë, kam qenë shumë transparent, i kam thënë të konkurojnë ato vënde që konkurohet, i kam inkurajuar të aftësohen profesionalisht, madje ne kemi bërë, tani që flasim, zyrat e punës shumë aktive, një person të cilit ne i afrojmë punë, nuk duhet pse të mbahet me lëmosh ekonomike, me mendim ekonomike. E dini sot dhe duhet ftoja madje të bënit edhe një kronik se ç'po bën zyra punës si një balancues midis kërkesave që ka biznesi privat dhe personave të papunë që afrohet. Dhe mund të them që statistikisht këto muaj të këtij viti kanë qenë më të mirët për të lidhur nevojat e biznesit me nevojat që kanë njerëzit për të punësuar. Madje zyra punës po faciliton, po lehtëson njerëzit që të gjejnë punë dhe mund të merrni madje edhe një raport, do thoja, për të kuptuar kush ka filluar ku. Thash, jemi larg administratës që duam, kemi probleme me një pjesë të administratës, kemi probleme serioze me një pjesë të tyre, ju keni dëgjuar epitetet që ka vendosur kryeministri, por jemi vendosur që të hapim një kapitull të ri. Përpara se të jetë socialist, përpara se të jetë demokrat, një punonjës, shteti duhet të jetë profesionist. Një qoftë në kudo, në çfarë do lloj sektori, duhet të dominoj. Unë personalisht do preferoj atë ishte socialist, po kjo nuk më pengon që të mos t'i ha hakun edhe një njeriu i cili është i zoti, është i aftë, më i mirë nga tjerët, por që mund të jetë demokrat. Mundet mos ketë të njëjtat bindje politike si ajo që kam unë. Pra, depolitizimi i administratës ka qenë, mbetet dhe do të jetë një prioritet në rast se duam një shtet modern. Në rast se duam një shtet pjesë të Europës. Me aq pak drejtori sa kanë Pogradecit, mendoni se keni zgjedhur më të mirët? Sfida është e vazhdueshme. Kërkesat e llogarive, po ju e dini që hipoteka është në proces ndryshimi strukturor, po dizenjohet një institucion i ri, po filtrohen dhe po analizohen punojësit e mëparshëm, dhe jo vetëm në hipotekë, thashë që ka nevojë administrata të shkundet fort dhe ne të kuptojmë. Dhe madje, këtu do them që në Pogradec, portali i Shqipërisë, Shqipëria që duam, nuk e di nëse e keni përdorur ju, por ka marr, ok, fakti që kemi pas ankesa do të thotë që gjërat kanë funksionuar mirë. Kam punë administratës. Ok. Por ama, si gazetar, nuk pyeta personalisht, pyeta si gazetar, ju jeni përqyer si kërkesave dhe i nevojave të njerëzve. Dhe të thoja që portali i Shqipërisë që duam, përtej atyre skepticizmave që kishte fillimisht, sot është një mekanizëm i cili po zgjidh probleme, po zgjidh shqetësime, halle të qytetarëve. Kjo është një zyrë kur pritën qytetarë Pogradecit, ka një zyrë tjetër që pret dhe instrukton për Shqipërinë që duan, ka një zyrë partije, pra ne po të regohemi të kujdesshëm të kuptojmë natyrën e problemit për të dhënë zgjidhje duke vënë kishtin mbi plak. Administrata publike mbetet një prioritet i jashtëzakonshëm për ne, për të bërë më profesionale, për të bërë më e pavarur, për të bërë më dinjitoze, me dhe cilësi të tila ku duhet të dominoj shpirti për të shërbyrë.
Po sigurisht, janë trajektore dhe janë rrugtime që duhen të marrin, do marrin edhe kohën e vetë, e rëndësishme është që kemi filluar një proces që unë duhet besoj që është, dhe besoj që është i pakthyeshëm. Mirë, e fundit, mbasë mund të duket edhe shpejt, por mbasë ka nisur diskutimet. Ju përmendët pak më herët një keq menaxhim bashkisë Pogradec, por ndërkohë keni filluar të rrifni ide dhe emra për kandidatin e bashkisë Pogradec, duke qenë se pas një vit tashmë edhe do të jenë zgjedhje. Ajo që do të thoja është që jemi përqendruar tek jemi përqendruar, nuk jam dieni të emrave, mund të ketë njerëz që aspirojnë apo dëshirojnë dhe janë të legjitimuar, ajo që ne do të bëjmë është që do të shohim me shumë kujdes. Por ajo që shumë është e rëndësishme tani është që të vijojmë turin e llogaridhënies, të vazhdojmë kontaktin e vazhdueshëm me njerëzit, të vijojmë me themi të njëjtin vullnet projektet të cilat duhet i përmbyllim në Pogradec, duhet me të njëjtin pasion dhe me të njëjtin themi vëmendje dhe këmbgulje të iniciojmë projektet e reja. Ajo që do të doja të nënvizoja edhe në fund të intervistës është që Pogradeci nuk do të jetë më Pogradeci që ka qenë. Dhe ky vit ka qenë një dëshmi e faktit që jemi futur në një rrugë paktin. Dhe do të shndërrojmë këtë në një qytet ku mundësisht çdo shqiptar kishte dëshirën të shpenzonte pushimet, weekendet apo të vinte për trajnime, për themi arsye. Ne duam që t'i rikthejmë Pogradecit digniteti që prej kohësh nuk e ka. Do të shakë që në falenderoj. Ja, unë falenderoj. Mirë miqë, ishim me deputetin e Partisë Socialiste për Pogradecin, zotit Bërë Shakë, si folëm për një bilans të vogël një vjeçar, kanë dhe tre tjerë për para. U munduam të sjellim vëmendje ato se çfarë janë bërë dhe se çfarë do të bëhen për Pogradecin. Ka ende shumë për të bërë për këtë qytet, sidomos në drejtimin e turizmit. Shpresojmë më të mirë në paktën për këtë qytet, që në fakt e ka falur natyra, por njeriu nuk është treguar dashamirës. Shihni herë tjetër me të tjerë emisionet.